Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Shpëtoni nga infeksionet dhe gurët në veshka vetëm me vaj ulliri dhe limon. Guri në veshka shkakton dhimbje cila mund të shfaqet në pjesën e poshme të stomakut, në shpinë dhe në nëmbrinj. Veç kësaj, personi urinon shpesh dhe urina ka po një erë të fortë, e cila po ashtu nga ana tjetër, sjell edhe të vjella. Gurët në veshka janë agregrate kristalesh të mineraleve të shkrira në urin, të cilat zakonisht po ashtu munden që të formohen brënda veshkave apo fshikzës dhe të shkaktojnë dhimbje shumë të fuqishme teksa kalojnë për to. Njëri ndër ilaçet më të suksesshme naturale për këto probleme, i cili përdoret më shumë se 300 vjet, është përzierja e vajit të ullirit dhe lëngut të limonit. E gjitha që ju duhet të bëni është që të përzieni 0.25 ml lëng të freskët të limonit të shtrydhur me po të njëjtën sasi të vajit të ullirit. Të pini dhe ta njomni me pjesën më të madhe të ujit. Përzierjen pini 2-3 herë gjatë ditës derisa guri të dalë nga veshkat dhe kjo zgjatë zakonisht 1-3 ditë. Po ashtu, gurët në veshka janë masa të forta kristalinash me forma dhe përmasa nga më të ndryshmet që formohen brënda sipërfaqes së veshkave. Ato zakonisht janë të përbëra nga kalciumi, fosfati dhe acidi urik dhe ndryshojnë në përmasa nga 2 mm deri në 12 mm. Ju mundet që të keni gurë në veshka dhe të mos i dini që i keni ato. Pjesa më e madhe e gurëve të vegjël të veshkave kalojnë në për ureter tubat të cilat lidhin veshkat me fshikzën. Në fshikës pa shkaktuar probleme. Megjithatë, nëse ju kaloni një gurë të madhë veshkash, ju do të vijeni në dijeni për këtë, pasi ju do të keni dhimbje. Madje shpesh dhimbje torturuese. Në mënyrë që të parandaloni gurët në veshka, ju duhet që të pini shumë ujë. Njerëzit të cilët më përpara kanë patur gurë në veshka, duhet që të pinë 3 litra ujë në ditë. Disa lloje të gurëve nga ana tjetër munden që të parandalohen me shmangjen e disa ushqimeve të caktuara. Ky lëng, përveç se shumë i shijshëm, munden që të shkatërrojë edhe gurët në veshka. Në qoftë se vuani nga gurët në veshkave, thuhet se nuk jeni të vetmit, pasi pas statistikave thuhet se 1 në 10 persona preken nga gurët në veshka në një moment të caktuar të jetës. I njohur në gjuhën mjekësore si nefrolitiaza, ai është një material i fortë dhe kristalor i përbërë nga minerale të cilat gjenden në urinë. Prania e një guri në veshka nuk shkakton shqetësime deri në momentin që fillon edhe të lëviz nga veshkat drejt traktit tuaj urinar. Në qoftë se ju keni vuajtur ndonjëherë nga gurët në veshka, atëherë e keni iden se sa e dhimbshme mundet që të jetë kjo eksperiencë. Po ashtu duhet të dini se ka disa mënyra për të parandaluar formimin e gurëve në veshka. Një prej tyre është që të pini sa më shumë ujë, i cili duhet të jetë i filtruar. Është gjithashtu një ide e mirë që të qëndroni larg produkteve ushqimore që përmbajnë oksalate, të cilat është vërtetuar se shkaktojnë gurë në veshka. Tek këto ushqime bëjnë pjesë spinaqi, pangjari, kuq, lule shtrydhe, çokolata, frutat e thata, çajrat, fasulet e thata e të tjerë. Ju gjithashtu mundet të provoni këtë recetë shumë të thjeshtë të këtij lëngu, e cila është vërtetuar se ndihmon që të bëhen më të mëdhenj duke shkaktuar simptoma si për shembull krizat, por gjak në urinë, edhe të vjella të përzierë dhe nevojë urgjente për të urinuar. Kjo recetë do t'ju ndihmojë ju në një trajtim sa më efikas të gurëve në veshka.
përbërësit që ju do t'ju duhen janë një limon, një portokall, një moll, 4 feta shalqi dhe 4 kube akulli. Përgatitja, prisni në feta portokallin dhe mollën dhe hidhini ato në him në mikser. Mos harroni të shtoni edhe fetat e shalqirit dhe lëngut të freskët të limonit të shtrydhur. Shtoni aty edhe kubet e akullit dhe vendoseni ato në mikser derisa lëngu të lidhet mirë. Po ashtu ju mundet të përdorni dhe këto metoda të tjera natyrale të cilat nuk shkaktojnë as dhimbje dhe as efekte shëndetësore. Limonët janë një nga artikujt më të zakonshëm i cili gjendet në kuzhina. Shtimi pak lëng limoni në çdo gotë ujë ndihmon shumë kundër gurëve në veshka. Limonët përmbajnë citratin e përbërë i cili parandalon gjithashtu formimin e gurëve në veshka dhe limonët mundet që të ndihmojnë në thyerjen e gurëve më të vegjël tashmë të pranishëm brenda veshkave. Kjo çon në kalimin e gjakut përmes urinës. Uthullmolle. Uthulla e mollës përmban edhe acid limoni, e cila ndihmon në tretjen e gurëve në veshka. Po ashtu, produkti mundet që të ndihmoj në alkalizimin e gjakut dhe në rritjen e nivelit të aciditetit në stomak. Prandaj, ajo parandalon një kostisht edhe formimin e nyjeve, apo gurëve në veshka. Gjithashtu, prandaj siguroni që edhe të mos konsumoni sasi të mëdha të këtyre produkteve pasi duke vepruar kështu mundet që të çoj në osteoporoz dhe nivellet të ulta të kaliumit. Njerëzit me diabet gjithashtu duhet të qëndrojnë larg konsumimit të uthullës së mollës. Pini ujë kokosi për gurët në veshka. Prodhimi i urinës të tepërt në trupin tuaj mundet që të rritë gjithashtu për shkak të këtij ujë të mrekullueshëm të kokosit. Për më tepër, kaliumi në të do të ndihmojë në alkalizimin e urinës acidike. Nga ana tjetër, ju do të jeni në gjendje që të vendosni ADU në gurët tuaj të veshkave dhe do të shpëtoni nga dhimbja, prandaj pijeni atë më një herë. Sot buke, përmbajtja acide e urinës që shkaktoj formimin e gurit në veshka mund të ullet nga alkaliniteti i sodës të bukës, prandaj mundet që të jetë dobishme për ju. Pra, ata gurë të cilët kalojnë për mes sistemi tuaj urinar nëse nivellet ullen, përzini pak sot buke me ujtë të vakët dhe pijeni atë. Lëng barishte, bari grurit përmban përbërje dhe antioksidant të cilët të rrisin prodhimin e urinës dhe lejojnë që gurët në veshka të kalojnë më lehtë duke zvogëluar kështu edhe formimin e tyre. Nga ana tjetër mundet që të përdorni dhe selino. Selinoja ndihmon jashtëzakonisht në eliminimin e toksinave të cilat kontribojnë po ashtu në formimin e gurëve në veshka. Ajo gjithashtu përshpejton edhe nxjerrjen e toksinave nga trupi. Ne ju rekomendojmë nxjerrjen e një ose më shumë kërcejnë selinoje në ujë të pishëm. Nxjerrja një ose më shumë kërcejnë dhe selino duhet që ta pini lëngun e saj për gjatë gjithë ditës, me gjitha të edhe njerëzit të cilët vuajnë nga tensioni i ullët i gjaku duhet të mos të konsumojnë këtë tonik. Fasulet, ato janë një burim i shkëlqyer magnezi, një mineral që zbut simptomat e gurëve në veshka. Lëngu i fasuleve përmirëson shëndetin e përgjithshëm të veshkave dhe thërmon edhe gurët në veshka. Ju mund të zdini fasulet për rreth 6 orë dhe më pas, ta kulloni lëngu në një kavanoz të pastër. Lëngun mund ta konsumoni gjatë gjithë ditës. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon tonë.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!